Κάμα μένουν τον 12 με φυσούν πακ μέτρα, ρε τρέχει μέτρα, αν κακοφύρει με λιμπάνι, ενώ σκυφσάτ, είπα νουάρ, πήκερες, ρε τρέχει μέτρα και κτέει, ν φακ φυσάτι ως ευακούαρ, για λαργούαρ πανόρο τεζόνο, σε ψε, EDF, ουστρία Ισραηλίτε, και γι' αυτό να προμιέτ και σωμασία, σε τούε τε λαργούεν, να μονούρ σάμω τα σπέιτ, δε ουρκέντε καζόνα, σε ψε ως ινζόν λουφτήμες. Δεν είναι 12 με κτού, ως ινζόν, νιφσάτ πεντουίνες, Pak motei, edhe kjo zona ku ne ndodhemi, po thua e sa shte praktisu, ka ngellu shumë pak banor këtu, pikërish sepse ushtria vion operacionet e saj në këtë zonë, her pasere të gjojnë avionot dhe helikopterët i fluturojnë, me gjasa dhe e zbolau përgjigjet nga ana përball. Duket në pamje tona një makine praktisur, stanet aty, Një tjetër makine e sulmuar e praktisur nga sulme i para disa ditësh, është lënë aty pikërisht. Ndërkoh, fshati këtu, janë, zona është totalisht e rrethuar, më tej duke flakët e sulmit këpur dhe aty, e një sulmi të ushtrisë izraelite duke flakët, duke tymi dhe 5 km që këte është goditur një tjetër sulm nga ushtria izraelite, duke një qartë, herë pasere pra godite, sulmohet shumë në zonën e Beirutit, aty ka herë pasere dëgjojnë të shtëna, dëgjojnë sulme dhe duket që vazhdojnë aksioni ushtrisë izraelite, vazhdojnë në pandëprerë. Forcat speciale të Izraelit janë sërëuar kudo këtu, nuk na lejohet të filmojmë, do tentojmë her pasere të kemi një pamje më të qartë të zonës, gjithsesi do t'ju informojmë në gjatë emisioneve tona, edicioneve të informative dhe kështu me radhë. Tani, para pak sekonda është shtënat e artilerisë izraelite, duke ca ka goditur disa objektiva në teritorin e Libanit, trymit po grijet, vazhdojnë sërish të gjithë vatra e zjarit atje mëtej, duke një tjetë front, po sulmojt është pak dë gjithë të shtënat në kraun e kundërt, lufta duke sa të vazhdoj, të tjetë gjatë. Një familje beduinësh, janë të fundit nështë në fshatin që kanë gjellur. Tu janë fëmi të vegjil, luajnë. Në fakt si mund të luash me zbombave, po është nëna e tyre, ishte pak merët aty. Janë fëmi të vegjil të cilë nuk kanë azir, nuk kanë ku të shkojnë. Janë e vetë një familje në fshat, shumë pra vijës së kufirit. Fëmi të mësuar me luft, fëmi të mësuar me zbombave. Në fakt, asgjë nuk dije se çfarë do të jetë në ardhmë e tyre, çfarë do të sjellë lufta nëse do të jetë gjatë ditëve të ardhshme. Askush nuk e di. Janë fëmijë të vegjël, disa vjeçar, dhe vetëm argëtim që kanë është të luajnë me baktice. Këtu në këtë zonë do luftime nuk mund të ketë asgjë tjetër. Më tej karrosa e tyre baktisur aty. Dëmet. Edhe pas e lëndën.
Dhe pak më të vetëm, vetëm pak më të kufiri e Libanin. Kalas. Shri. Dhe kësi? Në fakt, bëjnë shënjë në fitores. Halo? Bëjnë shënjë në fitores. Pa tjetër i ka të mësuar, janë dhe këta të politizuar, janë dhe këta të mësuar me luftën, me politikën, dhe natërish me pasigurin. Janë fëmijët e luftës dhe këta.